Zonja e ekonomi, jemi pikërisht në prag të sezonit turistik, madje ministria juaj sapo ka organizuar një panajir për turizmin. Doja dija si do ta përshkruanit në via trasha, çfarë prisni nga turizmi si vjet? Ju faleminderit shumë për kohën edhe për këtë intervistë në zyrë. Dhe është e vërtetë që në Shqipëri sapo u mbyll panajiri mesdhetari i turizmit i Tiranës, i cili organizuar në 8-9 prill, ishte panajiri i parë që ne bonim në këtë lloj dhe për këtë dimension. Ndërkohë, mund të themi me kënaqësi që në panajir pati rreth 2500 vizitorë, ishin 5 shtete që e vizituan si pjesëmarrës panajirin. Ndërkohë që ne organizuam panajirin me 72 stenda, ishin të regjistruar 120 subjekte dhe morën pjesë 30 bashki që treguan produktin e tyre turistik. Natyrisht që panajiri i rreth parë është një shans për të rritur ofertën turistike të Shqipërisë lidhur me atë që ka mund të japë rajonit. Prandaj është shumë e rëndësishme që suksesi i këtij panajiri të shikohet vitin e ardhshëm. Kuptimin që do kemi më shumë përfaqësues, subjekte, tur operator apo agjenci që do jenë pjesë e panajirit për të vizituar Shqipërinë dhe për të shitur paketat dhe për të blerë gjithashtu nga Shqipëria. Ndërkohë që ne u fokusuam tek zakonisht tek gjërat që vinë nga sport, nga aktivitetet rekreative outdoor dhe atje pati edhe shumë vizitorë që janë të interesuar për aktivitetin rekreative outdoor. Në fakt, panajiri i turizmit nuk erdhi si një ngjarje e rastishme, sepse po të shikojmë shifrat e turizmit për vitin 2015, në fakt ato janë shifra që të lënë mbres, sepse ka një rritje të madhe të turistëve që vizituan Shqipërinë, qoftë për atë që Shqipëria është bërë e njohur, qoftë edhe për faktin që ka një gjeopolitik të caktuar që sjell më shumë vizitorë në Shqipëri. Shqipëria jo vetëm që rriti numrin e turistëve, por rriti edhe të ardhurat që erdhën nga turizmi, ato rritën me rreth 1.5 miliard euro. Ndërkohë që ushtua edhe koqëndrimi mesatar i atyre që janë turistë në Shqipëri. Një turist që konsumon turizëm në Shqipëri nuk harxhon më 5.3 net qëndrim në Shqipëri, por harxhon për vitin 2016 6.3 net qëndrim. Dhe këtë e ka fal hyrjes që ja i bën nëpërmjet fluturimeve charter, cilat u rritën gati dyfishuan, nga 60 fluturime charter shkuan në rreth 120, po ashtu edhe nga përdorimi i porteve, sepse pati shumë kroqera ose veliera që u ankoruan në portet shqiptare. Ndërkohë që fluks ka pasur dhe nga pjesa toksore e vendit, që janë vizituar shumë nga Malizi dhe nga Kosova. Në krye të listës vazhdo në ngeli turisti kosovar. Me gjitha të, ka shumë rritje të turistve që vinë nga vënde europiane, Italia, Greqia, Polonia, Çekia, që janë shumë të interesuar për turizmi natyror në Shqipëri, dhe të dhënat e turizmi natyror të regojnë që edhe parqet komtare e gati trefishua numrin e vizitorve për vitin që kaloi, dhe kjo erdhi si rezultat i konsumit të turizmit nga turisti vëndës. Që këshu edhe mirëmbajtja e parqeve, vënja në evidence, gjërave që mund bëjnë në një park kombëtar, ishte shumë e rëndësishme. Përveç saj, u përdor shumë edhe atraksioni kulturor, parqe natyrore dhe parqe kulturore, por edhe muzet e rinj që u hapën në Shqipëri, nga të cilat u përfitua një rritje të ardhurave prej gati 19% më shumë se sa një vit më parë. Megjithatë, ne ofertën turistike kemi zona bregdetare. Të mbetemi te bregdeteti me që jemi përpara. Doja, me që e përmendët ju rajonin, si shpjegohet që ende nuk jemi zonja ekonomi, ende nuk jemi konkurrues në nivel rajonal? Tani rajoni ka filluar turizmin shumë kohë më përpara nesh, ne jemi pak më të vonuar, megjithatë po përpiqemi të kapim kohën që munguam në këtë lloj industrie. Un kam pasur rastin të vizitoj aktivitete turistike që vijnë nga hotelet pranë bregdetit dhe animimi që ato kanë më pas hotelit në zonën e Adriatikut. Dhe në fakt janë bërë përmirësime, hotelet kanë përmirësuar shumë cilësinë e tyre, janë të lidhura edhe me agjenci të vogla ose me guida që bëjnë animime përveç fjetjes dhe ngrënjes dhe ofrojnë gjithashtu edhe paketa që mund të jenë half board ose full board, duke u lidhur me tur operator që punojnë në vende të tjera. Ka komplekse të mirë njohura sot edhe në zonën Adriatikut, në pjesën e Golemit, në Adriatik në pjesën e Rërës Hedhur apo të Shëngjinit apo dhe në Velipoj, ka pjesë shumë të mira në detin njën, si që është për shumë Saranda dhe Vlora, që akoma ka nevoj për më shumë se Shqipëria ka një kapacitet shtretërsit për rreth 66.000 shtretër. Në kohët e fundit, në këshillin komtar teritorit, janë miratuar leje për hotele dhe për vitet, 3 vitet që kanë kaluar, 2013-2016, janë miratuar rreth 25 leje ndërtimi për hotele, dy nga të cilat kanë qënë bujtina,
Dhe ato kanë dhënë një numër të rritur shtreti që shkon rreth 1.200 shtretër, por akoma ka nevojë për më shumë. Që kështu prandaj, zhvillimi i resorteve turistike mbetet një prioritet i rëndësishëm për zhvillimin e turizmit në vend. Ndërkohë, përveç strukturës akomoduese, duhet kemi parasysh që Ministria mori vjet edhe një iniciativë ligjore që ishte rregullimi ose vazhdimi i rregullimit të funksionimit të stacionit të plazhit. Dhe ndërkohë në një vi bregdetare të një kom të një bashkie që ka vi bregdeti, duhet kemi parasysh që stacionet e plazhit që nuk janë disa në një vi bregdetare, mënyra se si ndahet përdorimi i stacionit të plazhit është që 20% i ngel publiku dhe 80% i ngel privatit. Ky është kufiri minimal se bashkit vetë mund ta përdorin dhe më shumë për stacione publike. Dhe një stacion plazhi duhet jeti organizuar me shezlongje dhe me çadra, kur e merr dhe e përdore manipulon një privat, ose duhet jetë me kulla vrojtimi në dy anë, dhe në publik dhe në privat, cilët bëjnë kujdes për ato që janë pushues në bregdet. Përveç saj, ne kemi kërkuar bashkive që të vënë gjithashtu edhe rrethin e sigurisë ujore, dhe të kenë kryesisht kujdes në grumbullimin e plerave dhe në rregullimin e lëvizjeve të mjeteve në momente që ka fluks shumë të madh turistik. Këto janë detyrat pushtetit vendor, i cili duhet të marrë dhe të bëjë të veta detyrat në territor. Detyra që ka ministria është të bëjë gati rregullat e përdorimit të këtyre aseteve turistike që kanë bashkitë bregujore. Ne jemi përpjekur që ta bëjmë këtë detyrë dhe jemi përpjekur të komunikojmë me bashkitë bregujore në rastet kur ato kanë nevojë edhe për një interpretim më të mirë të një rregulli apo përvojën e përdorim lehtësisht nga ata që do operojnë me rregullin në territor. Përveç kësaj, jemi munduar që në kohët të caktura bashkive të vim në ndihmë me fushata sensibilizuese për pastërtinë, apo dhe me materiale të vërteta, si që janë për shembull kazanat, ato kontenierët plerëmbajtës në periudhën e pikut të verës, si që ishte vjet iniciativa për Imarën edhe për plazhin e Divjakës. E me gjitha të një raporti sa po publikuar nga Agjencia Kombëtare e Mjedisit, thotë se disa prej plazheve nuk janë brenda standardeve. Keni informacion për këto plazhe dhe si mendoni se do të zgjidhet kjo situatë, zonja ministre? Tani kjo është një cilësia e ujit të plazheve nuk është një gjë që është e tanishme, është një gjë që është e trashëguar. Ne po përpiqemi të ngrejmë ndërgjegjësimin lidhur me cilësinë e ujit, po në fakt ajo kërkon dhe disa investime që janë në vëmendjen e Ministrisë Mjedisit, e cila përbën dhe një fushat grumbullimi ndotësish në gjithë lumenjtë e vendit, por kërkon dhe një trajtim çik më specifikuar. Dhe për këtë arsye një pjesë e investimeve publike shkojnë në këtë drejtim, në grumbullimin e plerave, krijimin e landfillëve. Si problemi ekziston domosdoshmë? Si problemi ekziston, po ndërkohë edhe analizat që ju nëse keni parë këtë raporti i referohet 2 vjet më parë. Është mirë që del, sepse del në mënyrë sistematike dhe periodike, por që nga këto 2 vjet un kam bindjen që kanë ndodhur gjëra. Ende ka shumë punë për të bërë për sistemuar ndotësit e lumenjve. Dhe për këtë arsye, kjo do të jetë një nga prioritetet e qeverisë, është e pa diskutuar. Gjithsesi, çfarë mund të themi shqiptarëve në sot, zonja ekonomi, që kemi cilësi të mirë ujrash? Ne do t'i themi shqiptarëve që të ndjekin në mënyrë të vazhdueshme raportin që bën Agjencia Kombëtare e Mjedisit dhe Institutit Shëndetit Publik, që ato kanë bënë matjen laboratorike të cilësisë së ujrave. Raportet në përgjithësi janë raporte të vazhdueshme, domethënë raporti del në një muaj dhe del në muajin tjetër, dhe nga një muaj në tjetrin, fal masave që merren, cilësia e ujit përmirësohet ose keqësohet, se varet nga ndërhyrja që bëhet në sistem. Që kështu, pushuesi duhet bëjë shumë kujdes që çikojë këto raporte që publikojnë në mënyrë të vazhdueshme. Ka ministria një ide në via trasha, domethënë këtu kemi ujrat më të mira, këtu i kemi më pak të mira, këtu i kemi në segmente të caktuara të bregdetit? Është natyrisht që duhet ketë, dhe është pjesë e publikimit të Agjencisë Kombëtare të Mjedisit. Mund ta shikojmë në faqen e internet të saj dhe mund ta kemi këtë informacion. E përmendët ju pak më parë, por është një problem i vazhdueshëm. Mungesa e asaj hapësire publike që i është premtuar me ligj qytetarët. Në dijenin time rreth 20% e plazheve duhet të jetë në funksion që të qytetarëve. A i lihet kjo hapësirë dhe ka një bashkëpunim mes jush me organet vendore për t'ja u garantuar këtë hapësirë publikut? Unë mund të ketë raste, unë vjetë kam pasur rastin të vizitoj shumë zona në Shqipëri,
të shikojmë kur të filloj sezoni këtë vit. Në fakt, përveç Durrësit që ka një turizëm të hershëm dhe ka një vështirësi për të ndarë këtë 20% për pjesën më dominante, në bashkitë e tjera kjo gjë nuk ekziston. Bile bashkitë e tjera, disa nga bashkitë janë gati të bëjnë inversin, sepse kanë shumë zonë plazhit lirë, që kështu nuk është e vërtet për të gjitha, dhe ndërkohë duhet të shikojmë, sepse vendet që frekuentohen nga ku ka përqendrim hotelesh, padyshim që ato kanë nevojë edhe për pjesën e stacionit plazhit, dhe do jetë një gjë në shërbim të privatit. Ndërkohë që për vendet të tjera që janë jashtë vendodhjes së hoteleve, padyshim që i lihen publikut. Dhe është e vërtet kjo, nuk është se unë mund të kem nevojë të shkoj në një vend ku ka një stabiliment siç quhet, një stabiliment plazhi, stabilimenti i plazhit në përgjithësi në vendet ndryshme të botës është një stabiliment që paguhet. Nëse do të shikosh një zonë që është djerë, do të shkosh me çadrën dhe me shezlongun personal që të bësh të marrësh shërbimin. Siç e do ti, jo siç ta ofron stabilimenti. Sezoni turistik shoqërohet me një fluks të rritur mjetesh, me një fluks shumë të madh njerëzish. Si e keni menduar ta menaxhoni këtë vit, zonja ministre? Nga takimi ne kemi një task force që punon për zonën e për kohën e breakdate, për kohën e turizmit veror, dhe nga diskutimet që kemi bërë me task force-ën, të paktën për furnizimin me energji elektrike, problemet duket sikur janë drejt zgjidhjes finale, sepse edhe vjet në fakt problemet me energjinë elektrike, sidomos pjesën e jugut, kanë qenë të shumë të forta në fillim të sezonit, pastaj s'ka pasur fare probleme, fal një centrali elektrik mobil që u vu në zonën e jugut, që kështu edhe këtë vit mendohet që problemet me energjinë elektrike nuk do të jenë çështje për të shënuar. Problemet me furnizimin me ujë po hyn në një nga prioritetet e zhvillimit të vendit. Do jenë probleme që do zgjidhen me investimet që po bëhen gradualisht në këtë sektor. Qeveria sa po miratoj ulljen e TVSH-s për turizmin, çfarë impakti mendoni se do të ketë në treg dhe pse e morët këtë vendim, zonja ekonomi? Nevoja për këtë ulje është një nevojë barazimi në fakt në rajon, sepse rajoni në përgjithësi e ka TVSH-n e turizmit më të ulët sa TVSH-ja kombëtare që ato përdorin. Shqipëria kishte të barazuar, janë tentuar disa herë të bëhen diskutime për të ulljen e TVSH-s. Diskutimet kanë qenë mbështetur mbi disa tregues fiskal që mund të themi që fillimisht nuk kanë qenë kaq të premtuese sa ç'ishin tani. Domethënë, e para punës është nevoja për të barazuar me rajonin dhe e dyta që ishte shumë e rëndësishme ishte konsolidimi fiskal në përgjithësi, që çoi në propozimin për ta ulur TVSH-n e hotelerisë, strukturave akomoduese në 6%. Kjo mas u mirëprit sidomos nga strukturat akomoduese me shumë entuziazëm, sepse për ta do të thotë fitim më i madh, për ta do të thotë që paratë që dalin nga që lirohen nga pagesa e TVSH-s në këto vlera, do të thotë që ato mund të punsojnë më shumë njerëz, të rrisin cilësinë e shërbimit të tyre, por edhe të bëjnë plane për investime për të përmirësuar cilësinë e infrastrukturës që ato kanë në dispozicion. Me që përmendët informalitetin, ka pasur informalitet masiv në turizëm, zonja ekonomi, në ç'nivel është sot? Ne jemi përpjekur informalizimin në turizëm është një pjesë që llogaritet me informalizimin në përgjithësi të ekonomisë shqiptare, që nuk mund të themi se ato lidhjet janë zinxhir. Por përpjekja jonë e këtyre muajve ka qenë një përpjekje që është fokusuar kryesisht në rregullimin e aktorëve që punojnë në treg. Vendosja e kritereve për të licencuar një aktivitet tur operator apo agjenci, që tashmë ekziston tek Qendra Kombëtare e Biznesit, bëri të mundur që të dimensionohet lloji aktivitetit që bën një që është shitës me pakicë dhe një që është shitës me shumicë i produkteve turistike. Tjetra ngjarje e rëndësishme e këtyre kohëve ka qenë certifikimi i guidave, që në fakt janë profesione të lira dhe kanë nevojë për të mbajtur në mënyrë të përgjithësuar të dhënat që ato disponojnë për të qenë udhërrëfyes të një national, të një lokaliteti apo të një produkti të veçantë me interes të veçantë. Dhe aktiviteti i katërt që ne kemi ndërmarr është standardizimi i strukturave akomoduese, do të thotë vendosja e yjeve, që përveç standardizimit ka dhe një platformë që në këtë fazë nuk është e përdorshme ende, derisa stabilizohet vendosja e standardeve, që ka të bëjë me pagesën e taksave bashkiake ose tarifave bashkiake kur përdoret shtrati dhe kur zihet një dhomë nga një klient në turizëm. Po pilotohet kjo iniciativë me Bashkinë e Tiranës,
jemi më afër dhe mund komunikojmë më mirë për të pasur zgjidhje, por këto janë gjitha hapat që ne kemi marrë për të ulur informalitetin. Nga ana tjetër, vitin e kaluar në aksionin për të sistemuar stacionin e plazhit, ne u kujdesëm edhe për të parë informalitetin në stacionet e plazhit. Ajo që ndodhi vjet ishte që vetëm 20% e subjekteve kishin kontratë me bashkinë në fillim sezonit dhe në pjesën në fund të muajit gusht 70% e subjekteve kishin lidhur kontrata me bashkinë, që kështu përpjekja për të ulur informalitetin vazhdon të jetë një prioritet edhe në sektorin e turizmit. Një prej risive kryesore të këtij viti është hapja e ishullit Sazanit për turistët. Pse ndodhi kjo? Pse erdhi kjo? Kush ja u kërkoi këtë mas zonja ekonomi dhe çfarë prisni të sjell për turizmin shqiptar? Kjo kishte ndodhur më parë, domethënë kishte ndodhur në vitin 2015, nuk kishte lejuar në vitin 2016 dhe u rihap në vitin 2017 me një marrëveshje që bëhet midis nesh dhe Ministrisë së Mbrojtjes. Arsyeja pse bëhet me marrëveshje që kanë afat kohort të përcaktuar është sepse Sazani është gjithashtu një pikë ushtarake dhe ka nevojë për të diskutuar për çështjet e sigurisë dhe të aktiviteteve ushtarake që ndodhin për qark zonës. Prandaj ka shumë nevojë të diskutohet me Ministrinë e Mbrojtjes. Ndërkohë që ajo arsyeja që ndodhi ishte një kërkesë e vazhdueshme që bëhej nga tur operatorët dhe agjencitë sepse Sazani është një atraksion turistik për Shqipërinë, që bën pjesë të grupit turizmit të errët dhe kërkesa për këtë lloj atraksioni është shumë e madhe, sidomos në zonën e Vlorës ku ka shumë nevojë që turistët ketë edhe një kalendar animimesh që të harxojë kohën në kur vjen dhe viziton Shqipërinë. Ne kemi në shkruar marrëveshjen, Sazani hapet në 1 maj dhe është i lirë deri në fund shtatorit. Në këtë moment që ne po flasim, po përfundon edhe një udhëzim se si do të përdoret nga agjencitë turistike dhe tur operatorët ishulli i Sazanit, ku do drejtohen, çfarë itinerari do të kryejnë në Sazan që të jetë më atraktiv për ata. Pyetja e fundit, zonja ekonomi, 4.7 milion turist në vitin 2016, 15% më shumë se vitin 2015. Që prisni nga 2016? Presim dhe më shumë, sepse ajo që është vënë re tani, është që Shqipëria ka zënë pjesë në dy paketa të rëndësishme të rajonit, në një agjensi që quhet Albitur, e cila komunikon me më shumë se 1000 operatorë në gjithë botën, dhe ka një paket në Franco Rosso, që gjithashtu është një agjensi tur operator në Itali. Përveç kësaj është pjesë e paketave të Itakës, që dhe ajo është një tur operator që vjen nga Polonia. Pra, janë tre lloj kontratash që janë tashmë të mbyllura nga tur operatorët shqiptar për sezonet që fillojnë nga java e fundit e majit deri në fund të shtatorit ose tetorit, varet nga lloji paketës. Dhe janë të prenotuara tashmë fluturime charter për çdo ditë javës, që kështu fluksi turistik i kësaj periudhe do të jetë edhe më i lartë se më parë. Prandaj ne duhet bëhemi gati që të mbajmë pastër vendin, të presim mirë turistët dhe ndërkohë që gjithë ekonomia jonë të ciklohet drejt nevojave që ka nga zona turistike për produkte bujësore blektorale dhe për aktivitete kulturore. Zonja ekonomi, ju falenderoj për kohën tuaj. Faleminderit shumë për këtë intervistë. Faleminderit.